herabsetzen und Shtetet Bashkuara dhe Bashkimi Evropian arritën të premte një marrëveshje të madhe për gazin e lëngshëm natyror njohur me termin LNG si përpjekje për të zvogëluar varësinë e Evropës ndaj energjisë ruse. Kjo marrëveshje parashikon që 15 miliard metra kub shtesë të gazit të lëngshëm natyror do dërgohen nga SHBA-ja në BE deri në fund të vitit. Bloku Evropian ka thënë tashmë se do të ndalë përdorimin e gazit rus si përgjigje ndaj pushtimit rus në Ukrainë. Kjo gjë nënkupton rritje të importeve dhe gjenerim më të madh të energjisë së ripërtëritshme. Ne po bashkohemi për të reduktuar varësinë e Evropës nga energjia e Rusisë, u tha Biden gazetarëve në Bruksel. Ne nuk duhet të subvencionojmë sulmin brutal të Putinit ndaj Ukrainës, deklaroi shefi i shtëpisë së bardhë pas vendimit. Siç e dini, ne synojmë të zvogëlojmë varësinë tonë nga Rusia, i tha Bidenit në konferencën për mediat shefja e Komisionit të BE-s Ursula von der Leyen. Angazhimi i SHBA-s për të siguruar BE-s të paktën 15 miliard metra kub gaz natyral të lëngshëm shtesë këtë vit është një hap i madh në këtë drejtim, tha ajo, duke shtuar se jemi të vendosur të ngrihemi kundër brutalitetit të Rusisë.